Hetë më repije një kafe. Mu për shembul, nuk e dinë për qytet e tjera, për që am karo me po edhe që më zhduk shumë një qudichme, s'po djaza që shmi cilësu, po që ishte shumë e zakonshme në Deçan, në Dasëm, kur shkan në një pik të Dasmës, për shembul e marrin mikrofonin edhe thojnë. Zandri, jo Zandri, Agja, Diamant Majaraj, një gjerdan tarit bardh, dhe me ke kapru. Daja, Endriti, 500 euro. Adi dhe kalzoshin kështu saksisht kush qka kapru, nuk e dinë se e kanë qytete tjera, po në Deçan ishte shumë normalet, që Gilani po bën me kry jo. Istogo a e ka? Klina, më falë. Klina e ka? Na nuk e din. Në vende vende, nuk është që e kanë kështu zakon tradit që gjithqysh e aplikojnë. Hajde të shofim të dëgjusit ton. Në vende të juja, qka ka diçka interesante që aplikohet, po që në vende tjera jo. Alo, përshëndetje. Po, është normale, po së normale. Përshëndetje, të na lopi se kemo së tradit. Po, qka keni ju lopi diçka? Ndryshe për tjerve. Ma për si trosëm ka 200-300 vetë edhe u kryhume. Mirë, kjo nuk është vesh në lapë. Kjo kush do që ka mundësi, për që ndasma të mëdhaja, pa ka diçka lapi për shembul që në qytetet tjera nuk bëhet. Së është normale, po në lapë është normale. Po e në lapë, po në anë dhe harë kanë azje që ashtu në herë, e lanë sbohën cëtë. Atë në shtëtë sbohën. Më refolëm për lapin, qka është diqka e që diqme që e bëni ju e se bëni në qytetet tjera? Për në adhe që atë e bëjna. Qa bëni? Bëjnë kanë gjenë që ata talo si ty në herë, ka një ozit, te i tajtës dhe i rindilë. E bëni kanë gjenë, na? Pa. Për një me e ki qa gjka të zgat kanë gjenë të joa? Për në që ashtë është. Mirë, interesant. Qa ta është ujtë e lopit. Njerë e kompia. I më më se kësem prizreni këtu me njerë dhe të folë për Shatërvanin. Fajmë diri shumë. Alo, për shëndetja. Ala, ala. Hajde, prej cilit vend për më thret? Prej Shtimes. Prej Shtimes. Qka ke një diçka në Shtime që të ju është e zakonshme? Të ju është e zakonshme, po në qytetet tjera jo? Hajtuj që Svedin është diçka kënë pa zakonë. Po s'po di për shka e ki fjallën? Na e kemi institucionin e së mua me mendorë të përnëjshë që e një hikej duke. Mira, ajo nuk është diçka e pa zakonë. Ajo është një spital? Apo tjetë nuk e kënë. E tjerë se kanë, kjo qëndranë. Tje, kjo qëndranë. Ama kjo nuk është jo normale që e keni jo, është një institucion shëndetësor që shkojnë njerës të cilë kanë nevoj për shërim. Jo, nuk shkojnë, atave që ndrygoshtë, atave me shku vetë nuk kanë nevoj me shkujë. E, po tash, varet për edhe prej smundjes që e ka njeri, mirë po ajo që Shtimja e ka nuk është diçka e pazakonshme, është e nevojshme për një njeri që ka problem. Faleminderit shumë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde prej cilit të vend po më thret. Unë realisht jam në Belgjik, po prej ardhjën prej Deçanit. Prej Deçanit. Po, për çata që e tha është e vërtet. Po, hera por në Deçan më kara me dëgju. A ty po të shtishin siklet me shti pare shumë se po të merke ftyra? Po. Do me thonë, po du shumë majtë mirë me shkundasëm Deçan. Po. Ose më së që ose... Ma mirësht, po, bile s'ta për me në emrin. E pëse ka me që kjo? Se di, pej dasma që në zhvillu ma heret, edhe për para dasma të jënë konë, në shta, 2 javë, 3 javë, e që shto përgaditjet për një se qezë dhe qapët ju në këtë. E në shta për qëtonë? Pej vjetrav, tash edhe pak ka ndryshu, tash mu, jo, nuk e bojnë, amo, vene, po, diqka për shemë, provincat e vogla, të më që me thonë, katunet, e qëto e bojnë është. E bojnë, a ka dhe qani diçka tjetër, për shemull, që është ndryshe prej vendeve tjera? Po, për shemull, unë më konë studime edhe më kara, se gjatë periudhës që më konë atje më kara me otu shumë në për qytete të Kosovës, edhe në studime në Prishtinë, kur njët nuk e kom po, ose se kom një qytet,
tu e thirë dikush dikonin për kafe në qitë formë. Hethë më repije një kafe. Në është ta distancën mes persona u konë 50 metra, 100 metra. Kur një të sekumni, edhe i kom 34 vjetë, kur një të sekumni, dikon të e thirë për kafe. E që shetin që bashkë që ato për thirë? Pa pa e thirë për shalë me e, me që me thonë, why need? E mërë tigër. E mërë tigër. Bravo. Bravo për dhe qani, që që ka kuptu të ama më pytjen, fa imderit shumë. Amo jemi të mirë, apo po, po, ja, të mirë jeni. Ja, të mirë jeni. Ani ju përshëndesë. Edhe pitet e flia, si në deçan nuk ka. Po, edhe gështenjat janë. Më asë haro. E gështenjat nuk ka rami, provuve shpitën edhe flin, do me thonë deçani, për herë të parë mu që vi për ullëshinit dhe se kemi tradit flin, ma ka shtin që e flin. Që ato e kompo që ka dalë së koka e mirë, mëri kja? Në flit s'ka. Po, vala. Bravo ju qoftë zonjave, se o djem nuk është që keni merita këto. Faleminderit shumë. Hajde, tung, tung. Tung, tung. Hajde, marim edhe një telefonat, edhe shkëputemi për kësaj pjese. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, rrugë. Hajde, për cilit vend? Unë jam për i Prishtinë, realisht, po dhe ishte me ndoni për vuj, me një dorësë, më ndurës, ka qenë. Hajde. Edhe realisht muzika, ndorësë, nuk merë pare prej pronarit. Po paguhet prej tashmurve. Mira që paguhet prej tashmurve, shambull, kërcen nusja me dhëndre, edhe quhet familja ose dikush tjetër. Masa ne, kush dhe që kënë vale? Shambull, nusja e me me hinë vale, unë dhe të më quhë të cilë tashmur që janë vale, edhe milion lek. Sa të quhë shuma, të cilë tashmur që janë vale, milion lek. Bot një rrët ose 2 lek dorë, edhe qënë parët në gjyshemi, po është bloka, ose qëha është është me rëndi, edhe ma kanë e dikush për muzikës, kryet konga, e merë një fshit edhe i mdhe parët, edhe i merë muzika, dhe më thonë me qatë bakshit. Me qatë harë shkryet muzika. Po, me qatë. Bolle mirë, ko ka për ata që janë të organizu dasmën. Bashë po, letësim qenë ka. Po, me pas në e parë, pa vre muqishe, se dikën, shumë lecim ashtë. Po, valaj, po, valaj. Bashë, po më pëlqen, bravo, Durësi. Me ta marrë edhe na që të radit. Po më pëlqen si të radit. Në shku më marrë tu në Durës, edhe një kërësi një. Po, këmi marrë kushërit në e Durësit. Ja, pa zina një autobus. Po, si kina, se këta tonë prapë se kanë qasë i të radit, e dvinë me zarfë. Ja, në rrënë atë traditën. E, pa, shtu bënë. Ose së martohën e shmami. Ose në i krejtë. Komplikim më bërë. Më së bëndasëm heqë. Nga, këtë i dorësëm për këta tjertë. A, për këta tjertë, po, me më vetë mu së bëndasëm heqë.